Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, njëherët edhe profesor i gjeografisë në Universitetin e Prishtinës, Shpejtim Bulliqi, është i ftuar sonte në emisionin Kontakt, me të cilin do të flasim për zhvillimet politike dhe demarkacionin me malin e zi. Përshëndetje, profesor. Përshëndetje, mirë së gjitha. Ka po bën 2 muaj që Kuvendi i Kosovës është bllokuar. Partitë opozitare po thonë që po kërkojnë tërheqjen në nënshkrimin për demarkacionin me malin e zi, edhe bashkësinë me komunat serbe. Ju çfarë mendoni, apo hum vërtet Kosova territor me këtë marrëveshje, me këtë vijë administrative? Së pari do t'ju falenderoj për ftesën që më keni bënë studion tuaj. Realisht ne për një kohë relativisht gjatë, dikun që nga muaj prill, maj i këtij viti, kemi filluar që të merremi seriozisht me çështjen e demarkacionit në mes Kosovës dhe Malzi. Dhe gjatë kësaj periudhe kohore kemi kryer një serë punësh dhe veprimesh, por edhe hulumtimi është ndryshme shkencore dhe profesionale që lidhen me problematikën e përcaktimit vijës kufitare në mes Kosovës dhe Malzi. Sigurisht që faza e parë e kësaj punës tonë ka qenë e hendikepuar për arsye se ne nuk kemi pas informacionit mjaftueshme rrëth vijes kufitare në mes Kosovës e Malgji dhe realisht qka është ka punohet në këtë aspekt. Dhe për një periud gjatë kohore, dhe më thonë, ne kemi fillu hulumtimin tonë, por s'kemi pas informacionin nga ana e qeverisë tonë, po dhe burime tjera të informacioneve jashtë qeverisë, po thëmë, për me ditë parafërsisht se cila është linja kufitare për cilën është ka diskutohet mes teritorit Kosovës dhe të Malgji. Pas një periudet kohore, dhe më thonë, pas që bëm një hullumtim të thokë bashkë me kolegun Florim, dhe më thonë, qeveria Malizi doli me një publikim, e cila faktikisht dha proces verbalet e punës e komisionit tonë, po një kosisht edhe komisionit Malizi lidhur me demarkacionin mes Kosovës e Malizi, dhe nga gjitha ato punë që e mbo dhe tash, në realitet po dalë që kemi ndryshim dhe diferenca në mes vijës kufitare cila ka qenë ose ka egzistuar mes Kosovës dhe Malzi në raport me ato çfarë realisht Komisioni jonë edhe Komisioni Malzi është duke e paraqitë në opinionin publik. Për fat keq, këto diferenca nuk janë edhe shumë të vogla, është fjala për një sipërfaqe ose një territor dikon prej 8.229 hektarësh, cilët faktikisht po shkojnë në dëm të territorit të Kosovës. Një dokumentat e keni marrë vetëm prej autoritetet malazese? Po, që është e vërteta, këto dokumentacione dhe identitetet të sëshme kemi marrë vetëm nga ona e atyre dokumentat cilat i ka publikuar qeveria Malizi. Është fështirë të merrem te komisioni universitar? Jo, nuk ka problemi që është fështirë, por për fat keq, komisioni unë edhe sot e kësaj dite dhe më honë nuk ka dhonë një raport zyrtar për opinionin publik. Dhe derisa nuk jepet një raport i tillë i qartë për opinionin publik, do të thonë ne kemi qenë të obliguar të mbështetemi në ato rezultate të cilat i ka dhënë raporti i qeverisë Malizi. Por më besoj shumë që meqë Malizi është një shtet, do thonë, të gjitha ato janë zyrtare dhe të cilat janë punuar bashkarisht mes Komisionit Malizi dhe Komisionit Kosovës dhe besoj që janë dhëna të cilat realisht ne mund të mbështetemi në kuptimin profesional dhe shkencor në për përcaktimin e vijës kufitare mes Kosovës dhe Malizis. Procesi është ende i papërfunduar. Po. Duhet të sillet në kuvend për ratifikim. Është shumë e vërtetë që fati i madh është që ky proces është ende i paratifikuar në kuvend. Dhe pa u ratifikuar në kuvend e Kosovës, domethënë procesi nuk mund bëhet domethënë legal. Kuvendi i Kosovës duhet ta miratojë çdo marrëveshje ndërkombëtare mes Kosovës edhe shteteve tjera, dhe ndër këto marrëveshje është edhe marrëveshja mes demarkacionit të Kosovës dhe Malzi. Ne shpresojmë që kërkesat, në të ardhmen... Kërkesat e opozitës që në kanë të bazuara? Shiqani, ne nuk mund të themi që kërkesat e opozitës në këtë pikë nuk jenë të bazuara, sepse ne nuk i dimi informacionit cilat i ka opozita. Ne gjitha këto që po i themi në aspektin profesional dhe të mbështetur në shumë faktografi deri sot në hulumtimin tonë që kemi bë.
Edhe sot këtu në këtë takim që jam me juve, unë po flas prapë në aspektin profesional. Jo në aspektin politik. Në aspektin politik është një çështje tjetër që mund ta diskutojmë në një moment caktuar. Në aspektin profesional, gjitha paralogaritet që ne po i bëjmë, edhe i kemi bërë bashkë me kolegun tim nga departamenti i gjeografisë, kolegun Florem, domethënë po na qesin që kemi të bëjmë me një diferencë sipërfaqe mbi 8000 hektar. Të cilat shkojnë në dëm të territorit Kosovës. Është shumë interesant edhe indikative që via kufitare mes Kosovës edhe Malzi ndërhyet në 18 raste. Nën raste territori Kosovës ka lënë territorin e Malzi dhe nën raste tjera territori Malzi futet brenda territorit Kosovës. Për dallim nga via kufitare që la është tërhjek në vitin 1928. A kanë reaguar autoritetet malazeze për këndë ndërhyrje? Une nuk i di. Jo, praktikisht për gjenë që ne kemi dhënë teritor, po kemi marrë edhe teritor. Shiqo, ne kemi marrë teritor edhe kemi në ndërhyrje, po thëmë bazë të opinionit edhe mjetet të informacionit që kam arrit me lezu gjatë saj kohë, ka në ndërhyrje dikun të një lokaliteti Rozhajas, që gjojë se është humë një pikë strategjike në kuptimin turistik të komunës e Rozhajës. Do mund që kemi arritë, ne të lezojmë. Por që është një sipërfaqe relativisht e vogël dhe sipërfaqe e cila realisht është e këthyrë tërësisht në drejtim të teritorit Malzi. Dhe është teritorin cili është jashtë zakonisht vështirë për më kontrolue pe autoritete u kosovare. Sepse komplet, ujndarë si do më thonë, ose shpatijet, malorën të këthyra në drejtim të Malizi. Hapsirë dhe cila teritorit Kosovës absolut në kizjel asë një problem. Asë në kuptimin morfologik, asë në kuptimin strategik, asë në kuptimin kofitar. Pra ndaj, jenë disa teritore që përmendimin tam, edhe po që se do të najapë të Malizi, do të najdhorënte, nuk janë të ka ne interes shumë të madhë për teritorin Kosovës. Dhe ne i kemi dhënë teritor të... Esenciale është, nuk i kemi dhënë ende, nuk i kemi dhënë ende, deri në këtë proces. Sepse është, kjo është diskutabile, dhe në momentin që është diskutabile, të më thonë, është çështje që duhet diskutuar. Unë e besoj shumë në qeverinë e Kosovës, edhe në autoritetet vendimtare, që do ta dëgjojmë fjalën e ekspertëve. A ju ka ftuar kryeministri Sa Mustafa? Po, gjithsesi, ne kemi pas një takim me kryeministrin Mustafa, bashkë me kolegun tim, i kemi sqaruar kryeministrit Mustafa gjitha këto fakte të cilat i kemi dhe cilat realisht janë në dispozicion tonin dhe janë në favor tonin, sepse kufiri ose linja kufitare ose kufirin mes Kosovës e Malzi ka qenë për vitet të tëra NATO pika. Dhe asë njëherë, deri në ditët e sotshme, ju mund jeni gazetar, mund t'jeni gazetar hulumtues, edhe mund t'u hulumtoni. Që gjithmonë, gjatë tërë kësaj periudhe kohore, në për tërë historinë e zhvillimit të marrëdhënieve mes Kosovës e Malzi, pikat kufitare Kulla edhe Rozhaja edhe Çakorri, kanë qenë dy pika kufitare, cilat kanë qenë pika kufitare mes Kosovës e Malzi. Që për fat keq, me tërhekin e rejt linjes kufitare, po mbesin të dyja brenda teritorit të Malezi ose nën kontrolën e teritorit të Malezi. Ta sigurisht që ju... Qëfar ju tha kryeministri, kur ju a paraqitët faktet? Ne i kemi paraqit gjitha këto fakte para kryeministrit Kosovës. Kryeministri ka dëgjuar me vëmendje të veçanë, bashkë me këshillarët e tij cilët kanë qenë prezent, e ka marrë mendimin tonë, i kemi dhënë edhe sugjerimet tona, edhe presim reflektimin nga ana e qeverisë Kosovës. Ne faktikisht jemi dëshmitar të faktit edhe të periudhës kohore në për cilën po kalon Kosova në këtë fazë. Dhe në asnjë formë ne nuk jemi të interesuar që të krijojmë probleme në kuptimin e marrëdhënieve politike mes Kosovës dhe Malezi. Sepse asnjëherë s'kemi pas konteste me Malezi dhe nuk besoj që kemi nevojë edhe në këtë fazë të kemi kontekste. Edhe ne jemi i tharë saj që këto marrëdhënie vetëm të thellojnë kuptimin pozitiv, e në asnjë formë kuptimin negativ. Ne vetëm po kërkojmë që mundësisht të respektohet aja linjë kufitare që është vuajtur dhe e cila ka qenë njohur edhe nga Komisioni i Banimtarit, sepse një vijat administrative mes njësive federale dhe i shkrahinave të atërshme,
Kosovës dhe Vojvodinës në atë kohë, dhe për fat keq, LSD-ja kësaj dite është i vetmi komision që është grumbullu një herë, është formu një herë, i ka përcaktu këto linja kufitare, edhe prej asaj periudhe kohore, dhe më në qenë nga 1928-ja, komisionin që ne ka udhëhesh autori Milovan Gjilas, që ka qenë me komisim Alazeze, asë një herë mo, asë në periudhe në Republikës Federative të Jugoslavisë që është formu në mes njësive të Malezi edhe të Sërbisë, nga vitin që në 90, asë njëherë mo kjo linë kufitare së kjo vi kufitare cila është tërhik në atë kohë nuk është ndryshu. Të pakten, ne nuk kemi arrit që dërin ditë të sëqme të gjejmë ndo një dokument madë vogël që ka pas ndryshim via kufitare në mes Kosovës edhe Malezi. Dhe është i vetëmi kufi që është i vendosur në vitin 1928. 1928 edhe ka vazhdu dërin ditë të sëqme. Ne po i shohim në opinion shpesh po dalin jo kushtetuta 1974, jo thirrën në atë, jo në atë. Unë po i them shumë sinqerisht. Kushtetuta e 1974-s ka qenë një akt juridik për Kosovën. Dhe e cila kushtetut e cek decidivisht që kufit administrativ të Kosovës njifen pa ta kufit cilë t'i ka pas. Dhe ne asgjësimi ka kërkujmë atepër. Jemi ka kërkojmë që ata kufit të respektohen. Sepse ata kufit, asot e kësaj dite, në asë një formë nuk ka arë dhere të ndryshimi tjene. Profesor, jeni edhe deputet, a i keni parë ju hartat e komisionit, a i kanë parë të gjithë deputetet? Ne kemi arritë që këtë këtë hullumtim tonin, ta qesëm në një botim. Dhere tash kemi arritë në gjithë në dy botime. Botimin e parë, botimin e dytë, që është i ri përpunuar edhe i i adaptuar edhe me hartë të reja dhe me faktë të reja. Botimin e partë të gjithë deputetve të kuvendit Kosovës kemi arritë me au dërgu. Edhe kanë dispozicion e kanë pas në sirtarët e tyre dhe kanë marrë besoj dhe kanë ledzuat gjithë. Botimin e dy të ri përpunuar nuk kemi arritë të gjithëve. Me ju siguru. Mirë po jemi të në gjendjen gjithë moment që të sigurojmë gjitha këto informacione saj për këtë linje shkuftarë dhe faktët dhe faktografit të cilat e egzistojnë. Ne kemi, po thëmë tani, më ndoshta me mira fakte, rrëth kësaj qëfar po pretendojnë, kësaj linje kufitare. E jo kësaj qëfar është ka servohet nga ona e komisionit për demarkacionit. Nëse vjen kjo në kuvend, ju do të votoni kunder? Unë jam shumë i bindun që kryeministri nuk është ekspert që njerë gjitha këto problematika. Sikur se edhe shumë politikanë, sepse po shihni që kohët fundit në opinion ka dalë, gjdo i dyjt i delë të fletë për demarkacionin që nuk është mirë. Nuk është mirë njerës të cilët nuk marrë nërën këtë problematik të flasin për demarkacionin. Nuk është mirë edhe institucionet e caktura të dalën me opinione jo nuk humbëm asë një centimetrë. Letju lejnë këtë punë ekspertve, Patëm brem një deklaratë të zëdhënë si të qeverisit, që le thotë që me këtë nuk humbet asë një plan të tokë. Këtu është problemi, o shumë keq të merën dhe të flasin për demarkacion njërës që nuk marë njërë me demarkacion. Ata duhet të sigurojnë dhe të rumbullojnë dhona, t'i dëgjojnë ekspertët, marën mendimin e tyne, sepse ata jënë që e të përcaktojnë, është mirë apo është keqë. Përëndaj nuk është mirë, jo asë nga Zelensin këtë rast, pas të tjere cilët kanë dalë, dherën ditë të sëshme që për njohëmi edhe për i dëgjojmë, për shdënat që për dalë në flasin e me demarkacionin, sikur se nuk është mirë asë nga ona e opozitës në këtë rast, që të përfitoj nga rasti edhe të ashtuizoj këtë qashtje, për me mujtë me fitu pojena politike në favor të saj. A duhet të këtë opozita në kuvend për të... Gjësësi, vendi ku duhet diskutuat kjo problem është kuvendi Kosovës. Opozita e ka për obligim kuvend Kosovës të ullet, ti merë faktet, ti merë argumentet edhe ti paracet kunder argumentet e vetë eventualisht në qovë se i ka. Po nuk është mirë që ta është demarkacioni edhe kjo pikë shumë e ndishme që është mes në kontekst Kosovës tash në këtë rast për fatë keq me malën e zi, që opozita tash të ashvizoj për pojena politiket vetat, sepse nuk ka drejt, është keq përdorim kjo punë. Letullet në kuvend, kuvendi Kosovës është pika, veni,
ku duhet mu diskutu gjitha këto probleme. Në qofë se kemë argumentet, i faktojmë argumentet, atër është mundësia të ngritë dora për ose kunder. Po jo në asë një formë të kësë përdoret jashtë institucionit, edhe të politizohet ose të përpichet një farforme të i merë pojenta politike për veti, ose për subjektin politik, sepse këto qashtje nuk shkojnë në interes të Kosovës. Për të ne do të në një tarme duhet të zgjidhme edhe qështjen me Serbinë. A me dojnë që do të paraqitet një pengis më madhe në përcaktimin e vitës kufitare? Problemi është këtu. Ne për fatë keqë, ne nuk mund këthejmi mrapa tash, sepse kemi një qalim relativisht madhe në kufinin mes Kosovës dhe Maqedonisë. Opinioni publik, qytetarët asaj pjesë, disa e dinë, po disa se dinë. Ne kemi humbë një sipërfaqe relativisht madhe dhe me Maqedoninë. Nga po ky komision i demarkacionit. Dhe cilat disa e mba publike, sepse njerëz qytetarët kanë protestue, është qala për Dobëldenë dhe zonën aty pari, por kemi një pjesë të sipërfaqes territorit të Kosovës në pjesën jug lindore të territorit të Kosovës, në pjesën e masivit të Korabit, që asnjëherë kërkush nuk ka ngritë zonën. Për arsye se kemi të bëjmë me prona publike ose shtetnore, që kanë qenë më herët, edhe nuk ka pas pronar privat për të protestuar. Prandaj, kjo është një vërejtje e këti komisioni, ose në drejtim këti komisioni, që në tarmen që në apret puna me demarkacioni që duhet më bom me Serbien, që kemë vijen ma gjatë kufitare, mes Kosovës dhe shtete vëqinje, që të kjetë parasysh. Për ndryshe, po që se vazhdojt me këtë formë, punë e shfarë është të bom, si vërë që pasojat do t'jenë shumë të mla. Ne nuk jem ka kërkujmë asë gjë, ma shumë, asë ma pak, po kërkojmë që truhen që të vija kufitare cilat kanë qenë të demarkura që nga vitin 1928. Më që nuk kemi asë një marveshje ndër republikane, ndër krahinore, ose ndër komtare që përcaktojnë linjat tjera të kufirit mes Kosovës edhe. Profesor, faleminderit shumë për këto detaje. Shka përse, faleminderit shumë. Jemi të gatë shumë gjithdo moment që për opinionin publik të japim informacione për sa kemi mundësi në kuptimin e grumbullimit dhona o faktografike shkencore rrës tyre problematika. Faleminderit edhe njëherë. Shumë faleminderit. Dhe ju të ndëruar shikues, vazhdoni të qëndroni ende me emisionin Kontakt. Rikthehemi pas një bloku të marketingut.